Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për Gazmir Preçin. Gjatë zhvillimit të seancës, shefi i trafisheve në policinë e Durrësit i akuzuar nga SPAK për korrupsion dhe shpërdorim të detyrës ka mbajtur qëndrim mohues për akuzën. Ai ka pretenduar se ka takuar pronarin e lokalit të natës pasi ky i fundit e kishte kërkuar. Preçi është shprehur se nuk kishte gjenisë në zarfin e dhënë prej tij, kishte para, madje ka kërkuar që zarfi të hapet në prani të avokatit të tij. Po ashtu Preçi pretendon se kishte dyshime se biznesmeni bënte shitje të lëndëve narkotike dhe për këtë arsye ka mbajtur nën pushkim. Në vitin 2021, Preçi si ish shefi komisariatit policisë Mallakastër u arrestua për shpërdorim të detyrës dhe kultivim të narkotikëve, por çështja ndaj tij u pushua një vit më vonë.